E tash, si që do të hanë, këtu e kemi lavdimin, do të flasim për çështjet e komunikacionit. Tash, normalisht, me treshëra ka vështirësi, ka edhe aqua planning, kur kryon ato pusetat, pusetat jo, kur kryon, që gjithojnë mëre, këtë ne pjesëve të ujit me ujë. Superfoqja e gumës, mi, superfoqja e gumës, mbi pusetat e ujit, e kryon të pjesën. Puseta, të dhëmë puseta të amon, si do, se pusetë ndukët që është kjo shokhta, ose asë ja, nuk është, është dhëmë pjesë që është kryon të pjesë me ujë. Okej, puqil, op. E nëse shkëni me shpejtësi shumë të madhe, do më thonë atë pjesë ku ka ujë, kriot ai far efekti i aqua planning, edhe varsisht pe kualitetit gomave, goma nuk prek pastaj fare në asfalt, do më thonë veshërshet për mbi ujë, për shatë arsye është më nënsi me ditë qëfar goma i keni, mi pas gomat e mira gjithmonë, edhe kur e hynin nëjë me shku me shpejtësi sa ma të vogël, pasi që kur humbet kontakti, është një i cimbur, humbet kontakti gomës me asfalt, edhe met goman mes ujit të më nërshet përmbi uj. Kësa i thojnë aqua planning. Mirë më nxes. Mirë më nxes. Ju shi e lavdim. Mirë, falim. E mirë, që po të shkojnë puna? Mirë. Ka pas kërkesa për BMW? Kanë fillu, kanë fillu kërkesa. Për me bu autoshkollë me të, se tash ki marrë dhe unë diku prej kejt portaleve që i gidalë, nështë ta e ki arritë edhe 1 milion vjuza. Po ka pas interesim, ka pas sikurshmëri. A pa të dhe asit që shojshin, se dhe unë e qëta që kom pas një video që i ka bo diku një atë gjysë milioni që i keshë në klanë Kosovë për një emision, edhe diku një 90% gjithion që shojnë në diçka. Ne i kalujmë ato, nuk është që i mirëm, nuk është që i shqyqojmë dhe asë. Pak cikletarë, më fillim, po të një asun si këmë qyra. Jo, absolut. Së një i ka dove, e za më theke, o, gjithë ka të kishin shohë, thash falimderit shumë, falimderit thash shumë, na kini mu. Për dresë atë shohën, zdo herë ki punë mirë. Po pove që në thash, zdi qka e pove, tha po ma kanë që, tha gjithë ka të kishin shohë. Thash Erz, thash bashkë që shtu i këmë thunë, Erz, thash falimderit shumë, thash për këtë informatë, nga keni një mu. Qire, unë... Qe, amë bashkë që shtu i ka thunë, gjithë katë kishin sho, se edhe në TikTok e kanë qitë, tani e kanë marë foqet. E para prakesht, të këmë thunë, në fillim kur ma ka dërgu intervjistën, i këmë thunë, krej që ata që të kanë sho, jënë bura potencial, bura potencial për me i rogë rote veta dhe jënë bura tradicional që jamajnë që qesin hjetë keqe në burat shqiptar, se i thujnë vetit unë jënë burë shqiptar, unë e rehi grun. E ti qëfar komente të bote? Se për këtë vetur, se me posë komente ndryshme e si ka bo, pse ka morë këtë vetur, na du të monë orë me këtë vetur, ka posë ndryshme, po asam prapë nuk është shqiptar. Nuk është po, nuk është shqiptar. Ka ju e në punë njerëzve që të kushe ka morë një vetur edhe ka morë një BMW i teq për autoshkollë. Apo që shë ka bo këtë? Gjitha ato, edhe ata që e kanë shpriat me ndim se si e ka bo, dhe të vinë në ura 7 me nxesë kër unë e zxona dhe filloj punën edhe shofin se qysh unë e ku marrita sukses. Po, po dhe. Edhe me Kate, për shambu, me autoshkollën, qendra, me, dhe më thonë edhe punën që e bënë këtu përshdo javë, dhe më thonë që vjenë që nga tërgonë librin që e ka bëtu, ha, që e ndriti të ta qelë kjerin. A që ta shështë që kja? A ju? Ha? Siguri. A pas ke lonë kjerin qela? Po, këtu jemi sigur të të vënishë. A, sigur të të vënishë. Edhe qelësa në të vënishë. Mirë, ani, mirë. Kjo është para se me humë, para se me humë kjerin. Dhe vashtë të është kasko, nuk o problem. I tetë që, dhe më thonë, i tetë që, BMW i tetë që mundën i me marë në autoshkollën qendra, edhe me bu orë në të, nëse do një spakur njëherë me provu, në e provuva, ke shumë i mirë. Po mirë, hajë t'i këthejemi ditës sotme, shi, shëju nuk është, na e marim ka njerë, dinë vëzicat me marë ma letë shumë, shëju në sësa borën, po ka njerë dinë më konë ma i rëzikëshëm pasi që e nënqmojmë. Edhe natën, munges të vijave, jo loqë, jo ajo, dukshmëria është shumë e vogël, edhe ka njerë nuk është që e përstatëmi shumë, e përstatëmi shpejtësinë sa duhet, ku s'ka ndryqim edhe është lakt,
edhe është tarë. Zdo herë do të vëzitit si pas kushteve atmosferike në rrugë që kemi. Shpesh herë kandidati apo shoferi pyetët, po këtu është 60 km në orë, apo 30, apo 40 km në orë, nuk është më rëndësi. Gjithmonë do të përshtatet kushtet, mandej kufizimi shpejtësisë. Nuk do të pëse kemi një kufizim shpesis prej 80 km në orë edhe është me borë apo me shi, edhe do të levizë dhere në 80 km në orë. Kushtet të pa mundësojnë atë levizje, atër do të gjithë mund të përshtatët kushteve. Ndryshimi në rrugë është pak kësë problem, sidomos të këne, e sidomos në kohën kur ka të reshura, atëherë ndryshimi është shumë i ullët, shumë zvogluar. Gjithë mund do të kemi kujdesje, sidomos edhe natën, ka shi, është natën, gjithë mund do të ullet shpesia, gjithë mund do të përshtatet. A është ma shumë problemi të shenjat horizontale, do më thëmë që tërthore edhe gjata do më thëmë shenjat në rrugë, se kërën shenjat në rrugë të mira dhe mësme pas drita, i ka drita të kjeri. Këtë në dy veti që do tjetë se paku njona, cila, ose shenjat rrugore, ose ndryshimi mirë. Po të këne është shumë një problem, po këtë është problemi që në shumitën e rrugëve mungojnë dyat, edhe shenjat, por edhe ndryshimi. Ose kemi shenjat që janë shumë të ullëta sa që nuk vrejhen shumë pak e heq, apo dhe nuk kemi ndryshim fare. Ndryshimi në rrugë, po edhe shenjat, si do mos në kryzime, ofër kryzimeve, në rrethërtullime, është i obligushëm të jetë, jo vetëm njëra pjesë, po do të dy pjesët, edhe shenjat, edhe ndryshimi. Sepse kemi pasur, po kemi shpesh herë aksidente, e si dhe mos në rrethërtullime, ku nuk po vrejt rrethërtullime, për arsye që normal, shoferi për komën e shpesit naqë, nuk është e lejushme, nuk është e pranushme, por edhe ai shofer që është duke levizëm në shpesit naqë, nëse janë shënimet rrugore, janë vijat të shikushme ashtu sa dohet, por edhe të jenë ndryqimin e atë pjesë të rrugës në odhkryqe po në rreth, atëhere vetë, situata ja kryen një mundësi që ta shëfë që është një rrethërtullim edhe ullë shpesin, gjithdo shëfer edhe nëse është mbi kufit e lejume të televizijës. Por të këne shpesh herë... Kemi pas dy raste që ta është në ratë që kanë fitu kjeret. Kanë qenë këto dy raste. Ja me fatalitet, ke? O, kanë qenë. Shpesh herë lehet probleme vetëm të shpesia e personit. Është fakt që nuk uzen të kalit shpesin. Oshë kufizimi shpesit 60 apo 20 km në orë. Por edhe si projekt i rrugës do të mundësoj shoferës që të ullë shpesin, që të jetë i dukshme rrethërtullime apo kryzime, që të shëfë me ko që të ullë shpesin ajë shoferë. Pa morë parasysh pëse është me një shpesi shumë të nalë. Ose që shqivrejmë tash në Shqipni që para gjithë rrethërtullimi, këto rrethërtullime të reja, është një këthejës njerë, të një vjenë rrethërtullimi. Po këthejësat për këtë arsye edhe projektohen, vetëm për shkak të ulljes e shpesis. Po për shkak rrugës që mund të jetë me një rrugë, ku nuk ka mundësi të jetë një këthejëse, e merë një hapsirë, atëherë ndryshimi është i obligushëm të jetë në atë kryzim. Po. Ta shpishojmë edhe disa foto këtu? Po, këto është një foto ku e kam pregadit, edhe kemi edhe foto tjetër pas kësojnë, ama ndërse këto është me ndryshim, ku nëse li jemi duke levizëm në drejtim, ku i shofëmi që nëse është pa ndryqushme, nuk vrejt rruga, edhe shofere mund të levizë në drejtim të asoj pjese ku nuk ka rrugë. O, është vazhdo në vjet. Njëta është, vetëm që këto është tamam gjendje në reale. Ku mund të shëfë një shofer shamëll atë pjesë të rrugës? Jo, se është do thotë, nëse levizëm i drejt, atëre do thotë pësuna me një aksident ku nuk vrejt, absolut nuk vrejt asgjë. E sidomos në kryzime, në këthesa, ku e shofim e që është rëziko, ato është obligushëm të jetë ndryshimi, po të pakten ndryshimi, por normal që është mi që jenë edhe vijat të dukshme. Edhe shenjëzimi, tabelat? Kemi, do të kemë kujdesi, kemi edhe për shoferve që janë me një moshë të shtyrë, ku mund të mos e vrejnë rrugën asë mirë, nuk e kanë shikushmërin asë të mirë, gjithë mund do të kemi kujdesi edhe ndaj aty një personat që normal që ata nuk e shofin rrugën a është këthes, apo është kryzim, apo është rrethërtullim. Por kërë është ndryshimi... Ata e këshima kipër me në bazë të tabelave, shenjave që e paralajmërojmë para prakisht? Po, po, qështë që të vëzit, kemi atë fotën që e patu më hertë, ato është një vi, mund të themi, në udhkryqë që është vetëm një këthes në anën e djathë dhe në anën e majtë është një kryzim të esë ku kjo këtu. Këtu është e rëzikshme sa që këtu natën hisë nuk kur nuk ka shi është rëzikë. Sënë s'ka. Po, momentin që është edhe shi,
edhe shaja rrezikut atje është gabimisht e vendosur në kthyme. Se ta nuk i përket asaj pjese absolut kurrë, po në këtë rrugë këtë pjesë ka edhe shpesh aksidente, saqë kum hoz vet disa raste që ka pas aksidente, por nuk ka qenë foj i shoferëve. Ne nuk ka shajt të kufizimi të shpecis, ne ndy është do thot konstruksioni i rrugës është as i gjon sa është për 4 mjete, në drejtim, dy në drejtim, dhe ty të afon një komoditet që ti e mendon që është një rrugë magistrale apo një rrugë e shpejtë që mund të lëvizë në 80 km në orë. A këtu është rrezik të lëvizet edhe në 40 km në orë, jo në 80 km në orë. Se nuk e kemi asnjë shej që ty të tregon që është një kthesë vetëm gjatë dhe vetëm moj. Dhe normal që mund të vazhdojnë edhe në drejtim të drejtë ku veç vjen drejt tek aksidenti. Për atë arsye, këto është obligueshëm të jetë ndryshimi. Në momentin që është ndryshimi, atë rruga vetëm që shifet, edhe normale ul shpejtësinë dhe përshtat kushteve të rrugës. Po. Hajde, kemi foto të tjera? E, unë tashëm ty këshyrë, jënë ty përgatit për test, e bashkë përmend që e pash një vend që i kom gabu, që i kom gabu të puna e gomave. Po, kjo është një foto ku... E kam pregadit edhe këtë vetë, sa që të sigurje, kur folim për sigurin e komunikacion, shemull, po e morën, folim apo për shpejtësinë, folim për mos respektimin e rregullave, po asnjëherë nuk folim për problemin e gomave. Këto goma që janë larguar nga mjetet, atëherë këto kanë lëvizë deri në atë moment. Tash mund të shohim se çfarë goma kemi në mjetet tona. Në mjetët tona dhere në këtë moment që e ka bon rrimin e gomave. Që që kërës një gomë që kërë nuk guzën të jetë në këtë gjendje, në asë një mënyrë. Disa për që të në gomave, me bo me dalë me, të më thonë, me vëzit përmi një pjesë me ujë, të më thonë ajo pjesë me qenë veç disa milimetra, veç disa milimetra ajo sprejkë farën të ukë. Në realitet kërë nuk edhe me kontaktin e rrugës kërë nuk është në zero, që do t'jetë goma shumë dimurë, do t'jetë se poku 4 mm. Na përmendim shpesh edhe, une e përmendim shpesh një shembu që e kompani Mercedes M-Class 3 me tabelat Zvicrës, gomat e Kinës, këtë copa gomat. Dhe më thonë se e marin kjerin se e din që njerës që dojnë mi impresionu, zakonisht burat që i marim për mi impresionu femnat, ato nuk i vrejnë gomat, e shojnë veç një kërë të vizlushëm, të shtrajt, dhe pse gomat jënë copa, jënë të përthojnë jënë goma asë emri si u lezoj kështë farë është, se ishin shumë sidishim në vërtet emrin. Kjo është i rrezikshëm me goma. Sa një ma i rëndësishë, kati për siguri se është i vetmja pajisje që prejket me asfaltin, të më thonë. Sfar datë, mjetë mund tjetë i mirë, kur nuk është goma e mirë, nuk e ka, do thotë, frenimin e sigur. As frenimin, as hyrje në kthesa? As kthesa, jo, as shpeci, normal që kështë një pjesë e sigurisa që mund të themi që edhe policia, momentet që i nalë mjetët, do të përqenë edhe pjesën e gomave. Jo dokumentacionin, jo shpecin, jo vetëm regullë, po në pjesë do tjetë edhe të goma, se kjo është maj rëzikshme, sisa nëse e ka të i kalu një shpeci, po së pozonja për 20 km në orë. Kjo është maj rëzikshme sisaja. Êshtë një pyetje që bile pata gabu, edhe një tjetër, unë do më thonë qash rëndësi e për gomave që edhe prodhusin, se është pyetja që tash mundën me pa bashkë shikus do ashtu në pyetjen, si a dërgova dhe regjistë, që e kom gabu që tash në test që jom të ju ushtru testin, se me 22 maj e kom testin, edhe si duhet të jenë pneumatikët apo gomat në të njëjtin bështë, do më thonë për bjenë gomat e para, dytë para, ose dytë mramat në kërë, të njëjta si pas lojit, unë e kom bo dhe të njëjta si pas prodhusit, se edhe prodhusi i ka sharat ndryshë, mirë është me qenë edhe të njëjta si pas prodhusit, po në pytje, mu më ka qitë gabim, edhe të njëjta si pas bartjes dhe dimenzioneve, normalisht si pas dimenzioneve. Të prodhusi, arsye pse nuk është të prodhusi, sepse shemull, ka rase që ti i blen goma të reja, edhe pas një kohë, shemull, mund është me pas një problem, një gomë, shemull, një gozë, apo të qka dhe më prisht, ashtë ti nuk ke gjenë prodhusin e njëjtë. Ta është për arsye që ti mos me shumë ndru gjitha gomat, për shkak një gomës, atër ti mos me morë një prodhusi tjetër, po të kje pjesa e darëve, atër vetja përshtatë se e shëfë që është maj mirë të përshtatët edhe gomave të tjera, por mos të dëmtohet qytetarë shamë që t'i ndrën të ashtë të gjitha gomët për shak një gome. Mu më deshtë që shtu kur mdodhi se goma zakonisht shikozdashtën kur shpërthejet anash, ose afer qoshes, atër nuk mundit mundresh,
Edhe më ndodhi që ashtu në një rrugë me kubza, edhe masi që të qova ty në shpet, dhe më thënë ti ma ki bësh një gumë, erza, se ka rrugën me kubza aty, edhe që ti u ko një grope keqe. Edhe, po, më dasht me gjujt një në ngomë, edhe mi marë dy tjera treja, se të më thënë qash pak isha, qash të më thënë, sani, nëse këtë kerin mu i me pasë, të më thënë kerin, nëse ma shetë që tash, të më thënë është, e ka një derë pak të shtypën, haubën pak të shtypën. E nuk ndikën e sigurie. Të më thënë, këtë nëse e shetë kështu ka plët vra me anash, edhe kërë e kom quë të mjeshtër me këshyrë qka sa kushtën për me ndrejsh, ta mën të i autorizumi, servisi i autorizum, tha vëlla veç GPK i tha s'ka nevoj më ndrejsh. Adhe të përdojnë krejt është dikona i dvrame, dikona i guri që i ka rase, i ka bot 100.000 km. Pësaj përket gomave, kur vjen punat e gomat, atëherë aty kur farë kompromisi. Dhe më thonë të gomat edhe të frenat edhe të pjesë të mrenshme të kjeret, që ta përdojnë të gomat, edhe prodhusin nëse mundin me pas njëjt, është më e përshtatshme, është më e mirë. Domthonë se hahet njëjt, rshet njëjt, kejt i bën njëjt si goma tjetër, domthonë është shumë i sigurt. Domthonë kjo ke pyetja që e gabova, domthonë po, duhet me qenë njëjta sipas llojit, edhe të njëjta sipas bartjes dhe dimensioneve. Po. Po se ka dimension tjetër një gomë, tjetër një gomë atëherë nuk është. Edhe një pyetje që kisha pas, gabu, ke ka menu që 1 mm duhet me qenë thellësia, kërë 1.6, ashtu shtu, 1.6 duhet me qenë thellësia e lugut mrena në gomat të verës. Po, nërsa 4 mm e në të dimrit. 4 mm në gomat dimrit. 4 mm në gomat dimrit. Vënë që atër e sheni që nësë është nën 4 mm mundet policia... Nëshka kë borës normal se nuk mund të kapet aja gomë nësë është më pak se... Shama më kondim, apo 2 mm, nuk mund të kapet. Së kom dëgju që e ka denu dikën policia... Goma jo. Ka një... Si rast... Zakonisht dimrit, për fatë mirë, i kontrollojnë, i përcjellën se kom pasë gjatë rrugës. Për gjopa nuk e di se a ka posë, bëse që da ka posë, po zakonisht gjatë dimrit i përcjellën ma shumë, por ju vjerës. Nëse nuk i kanë ndru, po, për mos me ndru, po, ama nëse goma është në gjendje jo të mirë, unë e s'kom dëgju që kanë denu dikë. Jo, zakonisht verës nuk është që i përcilin atë shumë, sa që edhe verës janë të dëmshme se, s'kur që e po në foton, janë të rëzikshme. Edhe gjatë verës, jo vetëm gjatë dimrit. Sepse gjatë dimrit, sa dhe që tjetë, vesh shoferi edhe se qëfar gjendje e ko gomat edhe ka një siguria po rrugët pak ma tepër. Ndërsa gjatë verës nuk rrugën asë se mëndoj që është rruga e mirë edhe ma nuk ka problem. E në nëshpon verën, e në nëshpon verën. Mirë, zdia kemi alo foto për na e krytëm kohën, dhe më thënë se janë e se më hinëm mas pari autoshkollës qendra edhe BMW-s që e ka marë, ka bo bujt, dhe më thënë në për rjetët sociale gjitha ndeje dhe në për portalit ndryshme, në për televizione, edhe na kemi bo story për të për BMW-n i8 që mundëni me vëzit në autoshkollën qendra, po përveç asaj keni edhe Range Rover Evoque edhe kjerët të tjera, dhe më thonë, edhe automatik, edhe manual, edhe kamiona, edhe motora, që tashon jem të e bodhët motorit, me 22 e kom testin, bashkëta këshyri apejepi. Pigaboj, i kom bo krejt testet, tash i kom hi për R2, një test 2 pigaboj në gjasi, po të më thonë, shumicën e madhe për i kaloj, keq ka për i gabim, për i aboj screenshot, dhe të një pikëshyri veç gabimet. Vetëm të sa përket pjesës e të testit, nuk e dënë se të ngutësht në test. Momente që analizën pytjen, atëherë nuk ka mundësi të gabohë, se gjithë pytje është dojnë nga logika e komunikacionë. Kështu që asë një kandidat nuk e gabon nëse vetëm nuk ngutët. Zakonisht, gjitha gabimet që i bojnë, dajnë kandidatëve kur dollin e shufën, vetëm për shak që është ngutë, se e shef vetë persona për kandidatët që nuk është gjithë. Janë dhe pytje që kanë nevoj, se kush ngutët, tri pika. Janë dhe pytje që kanë nevoj mu riformulu, nështë ta kur të i bojnë testet e reja edhe krejt, se për shamull... Janë të përgadit në drejtim të riformulimit pytje. Kur të kalën një kolon të këmsorve, është një pyte për shamu që ka duhet me pas kujdes, do të vëzëgloj shpejtsin, do të jenë migashëm për frenim, okej? Edhe tjetra është, do të sigurohme a ka automjetin nga mrapa, kur ke rrugë dy kashe, ma miro mu siguru a ka automjetin nga përpara, se përpara ma rezikit e ati që të vjenë përpara, se ati nga mrapa, dhe më thonë mu siguru a ka automjetin nga para, edhe ka automjetin nga mrapa, që me dalë në trakën e majtë,
mi te kalu këmsort. E, ka do pyetje domthonë që e rën edhe gat edhe e kshyr, edhe prap nuk mundesh miran fies se din çu she ka menu, se ka qenë formulimi ka qenë i gabushëm. Po për atë arsye lejon diku dej 3 ose 4 pyetje mi gabu. 85% testit, nëse e kalon, do të kalon provimin, ose janë diku 3-4 pyetje, edhe nëse nuk e ta kshyrim. Ja, unë kajtëm po pres që vjen këtu me lojmë të mira. Mërkurën, mas nesë. Po dhe tajten, na tajten shihemi. A, po, tajten mi milami. Po, hajtë se edhe të shkryj kështë. E, shikus të dashtën, falimderit shumë prej autoshkollës Qendra. Falimderit. Edhe...